Ma credo che... Ish-kryeministri italian Matteo Renzi ka dhënë dorëheqje nga Drejtimi i Partisë Demokratike duke deklaruar se ai do të rikthehet të luftojë jo vetëm për forcën e tij politike, por edhe për atë që ai e quajti një minorancë disidentësh që kanë për synim goditjen e qeverisë. I përballur me kritika, 42-vjeçari njoftoi tërheqjen nga Drejtimi i Partisë në Asamblenë Kombëtare të saj, duke theksuar se ky ishte një akt që e bënte për të mirën e saj, por edhe për vetë stabilitetin e vendit. Gjithçka lindi nga referendumi. Unë i mora përgjegjësitë e mia, unë i mora përgjegjësitë e humbjes. Ai referendum ishte një goditje për të gjithë vendin, duke nisur që nga sistemi ekonomik në vazhdim. Tani duhet të hapim kraun për të rinisur sërish nga e para, u shpreh Renzi. Ai megjithëse lajmëroi se do të kandidojë për të rizgjedhur në Kongresin e Partisë në prill ose në maj, 42-vjeçari u detyrua të rriqej gjithashtu nga drejtimi i qeverisë për të shmangur krizën politike dhe për t'ia dorëzuar frenat e saj ish-ministrit të jashtëm Gentiloni. Henry Ridgewell.